Përshëndetje të nderuar televizionistë, ju njohim tani më konkretisht me informacionet e përgatitura për këtë edicion lajmesh. Pavarësisht përmirësimit të ndjeshëm të situatës epidemiologjike, komiteti ka vendosur të zgjasë vetëm një orë lëvizjen e qytetarëve. Nga ora 22 kufizimi do të jetë në orën 23. Një tjetër masë është edhe heqja e maskave në ambiente të hapura, edhe pse veprimtaritë sportive kanë përfunduar, komiteti ka vendosur të lejojë sportdashësit në stadiume dhe pallate sporti. Prej një qershorit nuk do t'jeni më të detyruar të mbani maskë në mjediset të hapura, ndërsa në qytet mund të lëvizni nga ora 6 e mëngjesit deri në 23 të mbrëmjes. Komiteti Teknik që menaxhon pandeminë e COVID-19 ka vendosur të lehtësojë masat. Do të vijojë të mbetet detyrimi i mbajtjes së maskës në ambientet e mbyllura si dhe në mjetet e transportit publik. Rekomandohet mbajtja e maskës kudo ku nuk mund të ruhet distancimi social, si pas udhëzimit të rifreskuar të Institutit të Shëndetit Publik. Ora policore nga ora 22 që është do të kalojnë në datën 1 qershor në orën 23. Përsa e përket klubeve të natës, diskove, ato do të vijojnë të mbeten të mbyllura dhe muzika do të lejohet deri në orën 22. Prej 15 qershorit në mjediset e jashtme do të mund të zhvillohen aktivitete deri me 50 persona, ndërkohë që më një korrik, Komiteti Teknik ka parashikuar të tjera lehtësi. Nëse situata do të vazhdoj të mbetet e kontrolluar, ora policore shtyhet në orën 24 deri në orën 6 të mëngjesit. Do të lejohen kampionatet sportive me prezencën e tifozëve me kapacitete të reduktuara deri në 30% sipas protokollit të Institutit të Shëndetit Publik. Do të lejohen aktivitetet e teatrove, shfaqeve artistike dhe kulturore, konferencave me kapacitet të reduktuar të spektatorëve dhe pjesëmarrësve. Specialistët lehtësuan masat pasi situata e koronavirusit në vend është përmirësuar ndjeshëm. Incidenca dyjavore ka zbritur nga 35% mijë raste në 14% mijë raste. Numri i bashkive me raste të reja është 9. Numri i shtrimeve spitalore vijon të mbetet i ulët. Vjojmë me një case fatality rate 1.9, për disa javë po bie pozitiviteti i mostrës që është në 1%, 0.8% sakt. Por pavarësisht shifrave, specialistët thonë se pandemia nuk ka përfunduar dhe bëjnë thirrje për kujdes. Në Kuvend Socialistët i kanë bërë një ftesë Partisë Demokratike që rregullat e zgjedhjeve të ndryshojnë sërish. Tavlan Balla shprehu gatishmërinë e majorancës që në shtator të bëhet një reformë e re zgjedhore. Majoranca është e gatshme të ndryshojë sërish ligjet zgjedhore, por kësaj radhe në bashkëpunim me Partinë Demokratike. Pasi u ndryshua pa PD-n kushtetutat e formula e koalicioneve, Tavlan Balla i bëri sa listë blu një ftesë nga parlamenti. Por më njëherë në shtator, sa po legislatura e re të filloj pun, të punojmë gjithë bashku për vijimin e reformës zgjedhore të lënë mes edhe për shkak të marrëveshjes pesëqershore. Ku natyrshëm, edhe pse ne kemi vënë një dispozit aty për sa i përket zgjedhjeve vendore të vitit 2023, për depolitizimin e komisioneve zgjedhore të paktën në atë në nivelin e parë dhe dytë. Pra në nivel të komisioneve të qendrave votimit dhe në komisioneve të zonave të administrimit zgjedhor. Kërkesa për një reformë zgjedhore është bërë dhe nga OSB Odiri. Ndërkohë në këtë seancë plenare, deputeti Myslim Urizi në përfundim të mandatit depozitoi një projekt ligj ku kërkon të falen të gjitha gjobat apo heqjet e patentave gjatë periudhës së pandemisë. Majoranca ende nuk është shprehur nëse do ta mbështesë apo jo këtë nismë. Gjykata kushtetuese ka vendosur që në qershor të jap fund betejave më të nxehta politike. Në kalendarin e saj, tokat e zeza do të gjykojnë prishjen e teatrit kombëtar, vlefshmërinë e zgjedhjeve lokale të 30 qershorit si dhe ndryshimet e kodit zgjedhor, të cilat opozita i kundështoi. Muaj qershor do të jetë i rëndësishëm për palet politike, të cilat do të marrin përgjigje nga gjykata kushtetuese për çështjet më të forta që i kanë përplasur. Muajin e ardhshëm kjo gjykat ka vendosur të shqyrtojë të paktën 4 padi që kanë gjyrim të fort politik. E para është në 3 qershor. Presidenti i Republikës do të përballet me majorancën dhe Bashkinë Tiranë për teatrin kombëtar. Ilir Meta e ka paditur vetë në kushtetuese ligjin special për teatrin, që bekonte prishjen e godinës ekzistuese dhe ndërtimin e të riut me koncension.
Presidenti argumenton se ligji është klientelist, pasi përcaktonte kompaninë për ndërtimin e teatrit pagar. Vendimi i gjykatës për këtë çështje pritet me interes edhe nga artistët që për vite u angazhuan për të mbrojtur godinën. Një tjetër padijë e rëndësishme për zhvillimet politike në vend është ajo që do të gjykojë nëse zgjedhjet e 30 qershorit 2019 ishin të ligjshme. Për këtë çështje gjykatës kushtetuese i është drejtuar Voltana Ademi, si kryetare e shoqatës së bashkive. Verdikti i gjykatës do të tregojë se kush kishte të drejtë, PS-ja dhe KQZ-ja që i zhvilluan zgjedhjet apo presidenti që firmosi anulimin, sepse PD dhe LSI nuk morën pjesë. Kryeshoria e këtij vendimi lidhet edhe me faktin se gjykata do të urdhërojë të përsëriten zgjedhjet në një pjesë të bashkive apo në të gjithë vendin. Ndërkohë, ndryshimet e kodit zgjedhor që u bën nga Partia Socialiste jashtë marrëveshjes me PD dhe LSI-n do të vlerësohen nga gjykata kushtetuese në dy seanca të ndryshme. Në 9 qershor, gjykata kushtetuese do të vlerësojë dhe kërkesën e Myslim Murizit dhe Partisë së Astrit Patozit që listat e deputetëve të jenë 100% të hapura dhe jo me herës apo rendite preferenciale nga kryetari i partisë. Ndërsa seanca tjetër, ajo e 17 qershorit, do të gjykojë formulën e koalicioneve, të cilën alatët e bashkës e kanë kundërshtuar pasi Partia Socialiste e bëri pa konsensus dhe e votoi në kuvent me opozitarët e rinj. Partia Demokratike ka gati një dosje për denoncimin e zgjedhjeve të 25 prillit që do ta paraqesë në kancelerinë e huaja. Në një takim me demokratët e Gjirokastrës, Lulizim Basha garantoi se vetëm një leadership i sprovuar mund të triumfojë përballë Tiranës dhe kërkoi që nga procesi i zgjedhjeve të brendshme në parti të dalin më të bashkuar. Partia Demokratike ka bërë të qartë se nuk do të njohë zgjedhjet e 25 prillit, proces që Lulzim Basha e ka etiketuar si masakër elektorale. Nga takimet me demokratët në qarkun e Gjirokastrës, Basha paralajmëroi se dosja me gjetjet e demokratëve për zgjedhjet do të denoncohet tek ndërkombëtarët. Tani ndodhemi në një fazë e cila diktohet nga statuti, është vendosur nga institucionet e partisë dhe pa diskutim, as nuk mund t'i mbivendoset dhe as nuk do të zëvendësoj analizën e plot të asaj që ka ndodhur në raport me zgjedhjet e 25 prillit. Përkundrazi, dje dhe gjatë ditës sotme ka përfunduar raporti i plot e po përkthehet në anglisht për t'u dërguar kudo si hapi parë për të avancuar më tej me këtë betejë. Demokratëve i kërkoi të gjejnë forcë për t'u ringritur. Zemra prodhon zemrim dhe unë ndjej zemrimin e demokratëve dhe jo vetëm demokratëve, kudo. Për padrejtsin e 25 prillit dhe produktin, pa produkt. Por zemra e demokratëve ka dhe forcë, ka dhe një motor për ta kthyer atë zemrat në një energji goditse për të vazhduar betejën deri në fund. Duke kërkuar votën në zgjedhjet për kreun e PD, që do të mbahen në 13 qershor, Basha deklaroi se vetëm një leadership i sprovuar mund të fitojë përballë Tiranës. Dhe unë këtu kam ardhur sot t'ju kërkoj që dalim jo vetëm bashkuar, por dhe të vendosur për vazhdimin e kësaj betaje. Sikundër t'ju kërkoj që të vazhdojmë të jemi bashk me mua në vazhdimin e kësaj betaje, e cila kërkon leadership të sprovuar dhe të vendosur. Fushatën e tij kreu demokratëve po e vion në të gjithë qarqet e vendit, ku krahas kërkesës për të marrë mbështetje nga strukturat, po denoncon edhe procesin e 25 prillit. 75.067 antar kanë të drejtë vote për zgjedhjet për kryetar në Partinë Demokratike. Kreu i Komisionit Zgjedhor për këtë proces, Jemin Gjana, sqaroi se listat e antarësisë do të jenë ekskluzivitet i partisë dhe nuk do t'i dorëzohen kandidatëve. Edhe antarët e forumit rinor dhe ata të forumit të gruas, nëse nuk disponojnë karta antarësie, nuk do të ketë mundësi të votojnë. Në 13 qershor do të jenë 75.067 antarë të Partisë Demokratike, që do të vendosin mes 4 kandidatëve për kryetarin e ri të forcës së tyre politike. Ndryshe nga proceset e mëparshme, kandidatët për kryetar të partisë, Agron Sheaj, Edi Tarxhi, Fatbardh Kadilli, përfshirë dhe kreun aktual të Partisë Demokratike, Lulzim Basha, nuk do të kenë akses fizik mbi listat e antarësisë. Konsiderohen të dhëna sensitive personale. Çdo informacion për personin fizik lidhur me origjinën rasore, origjinën etnike, përkatësinë politike, antarësinë sindikata, përkatësinë fetare, përkatësinë filozofike. Bazuar në këtë ligj,
dhe ne jemi një parti politike që jemi për ta patur shtetin ligjor, për ta mbrojtur shtetin ligjor, këto dhëna nuk mund të disponohen. Kreu i Komisionit për çështjet zgjedhore në Partinë Demokratike, Jemin Gjana, sqaroi mënyrën se si do t'i aksesojnë listat kandidatët që janë në garë. Sistemi mund të çekohet vetëm në prani të katër përfaqësuesve që katër kandidatët kanë të drejtë të përcaktojnë ekspert të IT-së të cilët do t'jenë prezent në momentin që listat e këtyre 75.067 antarve do të shkarkohen për të shndruar në listat të votuesve. Në komisionin zgjedhor, krahas antarve të miratuar nga kryesia, edhe kandidatët kanë dërguar të besuarit e tyre, që do t'jenë Erald Kapri, Bislim Ahmetaj dhe Arben Ibro. Por në zgjedhjet e brendshme në parti, nuk do të ketë mundësi të votojë çdo antar i strukturave, nëse nuk plotëson një kusht themelor. Në organizatën, në forumin rinor të Partisë Demokratike, në organizatën e grave të Partisë Demokratike, në strukturën e Partisë Demokratike, ka simpatizant, ka mbështetës. Të drejtën e votës sipas statutit e kanë vetëm ata që disponojnë një kartë antarësie të Partisë Demokratike. Përfaqësuesit e Lulzim Bashës, Agron Shehit, Edit Harxhit dhe Fatbart Kadillit në të gjithë komisionet në të 71 degët e Partisë Demokratike do të kenë rolin e vëzhguesit në procesin që do të mbahet të dielën e 13 qershorit. Prokurori përgjithshëm Olcian Çela ka kërkuar që institucioni që ai drejton të ketë më shumë kompetenca për ndëshkimin e prokurorëve dhe oficerëve të policisë që kryejnë shkelje. Ai ka debatuar me kreun e Këshillit të Lartë të Prokurorisë Gentian Ibrahimi gjatë raportimit të punës për 2020. Prokurori përgjithshëm Olcian Çela gjatë raportimit përballë Këshillit të Lartë të Prokurorisë ka kërkuar që institucioni që ai drejton të ketë më shumë kompetenca sa i takon pezullimit ose shkarkimit nga detyrat të prokurorëve dhe oficerëve të policisë gjyqësore që kryen shkelje. Ne për fat keq sot kemi oficerë të cilët nuk japin llogari për punën e tyre. Dhe për fat keq në këtë pjesë prokurori i përgjithshëm e ka aksesin të kufizuar pasi ne nuk e kemi mundësinë sot që ne të bëjmë vlerësime të kësaj natyre për sa i përket punës së prokurorëve me kompetencat që ka sot prokurori i përgjithshëm. Propozimi për të rritur kompetencat nuk është pritur mirë nga kreu i Këshillit të Lartë të Prokurorisë Gent Ibrahimi, pasi prokuroria sipas tij ka patur punë të tjera më emergjente se sa kjo, siç është rregullimi i marrëdhënieve me publikun apo me policinë e shtetit. Propozimet tuaja janë të parakoshme. Ju keni kaq shumë punë për të bërë sa i takon marrëdhënieve me policinë, marrëdhënieve me publikun. Ky është një oqean me probleme, i cili është i gjithë në përgjegjësinë tuaj. Një tjetër problematik për numër 1 të prokurorisë janë edhe vakancat e shkaktuara nga procesi vettingut në një numër të madh të prokurorive në vend. Sipas Çelës, mungesa e 70 prokurorëve ka sjellë një rendiment të ulët të punës së prokurorisë. Vion të mbetet mister plagosja e 39 vjeçarit një ditë më parë në zonën e Lungomares në Vlorë. Policia ka arrestuar të plagosurin Ergys Likaj për moskallëzim krimi. Ai nuk ka treguar asgjë për autorët dhe rrethanat se si ndodhi ngjarja, ndërsa fillimisht deklaroi se është vetë plagosur. Mbetet ende mister plagosja e ndodhur mbrëmjeveshme në qytetin e Vlorës, ndërkohë që policia është duke vijuar hetimet. Blut e Vlorës kanë bërë arrestimin e 39 vjeçarit për moskallëzim krimi dhe deklarata të rreme para oficerit të policisë gjyqësore. Rrethanat se si Ergys Likaj është plagosur janë ende të paqarta për grupin hetimor. Kjo pasi Riu ende nuk i ka thënë policisë se kush janë personat që e qelluan me armë në këmbë. 39 vjeçarin do të jesh rrezikut për jetën në spitalin e Vlorës dhe nën kujdesin e mjekëve. Të vetmet që mund të hedhin dritë mbi rrethanat e ngjarjes janë kamerat e sigurisë në zonë, të cilat janë sekuestruar nga policia. Liga i ndodhi në një lokal në zonën e Lungomares në Vlorë, së bashku me një të afërmën e tij kur ka ndodhur ngjarja. Pasi është plagosur, 39 vjeçari, i shoqëruar edhe nga miku i tij, është paraqitur në spitalin e Vlorës, ku ka deklaruar se është plagosur vetë. Por kur ka mbërritur policia, ai tregoi se e kanë plagosur nga të dyja këmbët me pistolet. Ergys Likaj nuk është person me precedent penal. Policia ka arrestuar edhe të afërmin e tij, ndaj të cilit rëndojnë akuzat e moskallëzimit të krimit dhe deklaratë të rrem para oficerit të policisë gjyqësore. Mbetemi në Vlorë, aty ku gjykata në këtë qytet ka dhënë masën e sigurisë arrest me burg me afat 40 ditë
për 3 persona të arrestuar për transportimin e 577 kg kanabis. Mbi tret ndaluarit, Mandi Begaj, Herman Muçaj, Ëngjëllu Shmukaj rëndon akuza për trafikim të lëndve narkotike. Gjasancës ata nuk kanë planuar të flasin. Mandi Begaj rezulton edhe me precedent penal, pasi në vitin 2017 është arrestuar për armbajtje paleje në një lokal në lagjen Uji i Ftohtë. Ata u kapën pas disa orësh ndjeke nga ajri dhe toka në vendin e quajtur Gjiri i Dafinës, pranë Karaburunit. Një e mëshuar ka kërkuar ndihmën e mediave për të denoncuar organet gjyqësore në firë. Si pasaj, riarrestimi i djalit është i palishëm. Ai akuzohet për vrasjen e në Vruz Liko Meta, krimi ndodhur përpara 6 vitesh. Nëna e Skënder Krasniqit i arrestuar për herë të dytë si personi dyshuar. Për vrasjen e biznesmenit në Vruz Liko Metaj në vitin 2015, kërkon pafajsi. Prej 7 muajsh, e moshuara Roza Krasniqi, rendyrëve të qykatës, ajo beson se djalin nuk është i përfshirë në këtë ngjarje. Në vitin 2015, djalin ma kanë arrestuar për një vrasje në pier, Liko Metan. Djali bëri 8 muaj e gjysëm burg. Edhe doli pas një probë, pas një me atë nenja bënë në Tiranë të tëra, më në pun apeli Vlorës dha urdhër të lirohet se nuk ka asnjë provë. Më në pun morën edhe vendim dhe i dhanë dëm shpërblimin. Tash i ka, në 2020 ma kanë marrë ka 7 muaj e gjysmë brenda. Ai rri atje i papajshëm 100%. Se kam djalë, nash të papajshëm sa nuk e merë me mendë. Ti ishte i pajshëm të varës mes pazarit, po është i papajshëm. E shqetësuar, kërkon që provat ndaj djalit të bëhen publike. Masi doli tash nga burgu, do më thënë atyri i birit janë në këtu në gjukatë e pirit, dhe tha kam 20 prova. Tash i kuj gjeti këto prova taj? Qa prova kanë dhiraj? Nuk dim gjeti. Në vitin 2015, Skënder Krasniqi u arrestua si i dyshuar i vetëm për vrasjen e 80 vjeçarit Liko Metaj. Në atë kohë policia nisi hetimet vetëm nga deklaratat e djemve të viktimës, sipas të cilëve i moshuari ngasmonte nënën e Krasniqit. Djali qëndroi 8 muaj në burg. Ai u la e lirë për mungesë provash, madje fitoi edhe dëmshpërblim për burgim të padrejtë. 7 muaj më parë, me kërkesë të prokurorisë, gjykata vendosi arrestimin e tij pasi pretendon se u gjetën prova të reja, për të cilët nëna dhe familjarët e tij nuk janë në dieni. Prokuroria e Tiranës ka rihapur hetimet e pezulluara për vrasjen e Aleks Nikës më 21 janar të 2011 pas kërkesës Policisë së Tiranës, ndërkohë me anë të një tjetër letre, avokatora e shtetit i ka kërkuar informacion institucioneve në zbatim të pyetjeve që gjykata e Strasburgut i ka dërguar qeverisë shqiptare. Prokuroria e Tiranës ka rihapur hetimet e pezulluara për vrasjen e Aleks Nikës dhe Ekuran Dedës në 21 janar të vitit 2011. Burime pranë organit akuzës bëj me dije se çështja është rihapur rreth një muaj gjysmë më parë me akuzën e vrasjes në rrethana cilësuese. Ky vendim është marrë në muajin mars të këtij viti, pas kërkesës që bëri policia e Tiranës për nisjen e hetimeve për 21 janarin. Mësohet se hetuesit kanë kërkuar rispektim të predhave dhe armëve që janë përdorur në ngjarjen e 21 janarit. Gjithashtu pritet që hetuesit të marrin në pyetje edhe persona të tjerë të dëmtuar, si dhe dëshmitarë që kanë qenë në vendin e ngjarjes. Më herët, prokuroria nuk mundi të provonte se nga cila armë u qëlluar Aleks Nika dhe Ekuran Deda, që mbetën të vrarë në sheshin përballë kryeministrisë gjatë protestës së 21 janarit. Gjithashtu, Gjykata Europiane të Drejtave të Njeriut ka hapur një hetim gjyqësor ndaj Shqipërisë, duke pranuar një padi të familjarëve të Aleks Nikës. Kjo gjykatë, përmes një letre drejtuar avokaturës së shtetit, ka kërkuar informacion në policinë e shtetit dhe në prokurori në lidhje me hetimet për rastin. Ka përfunduar procesi i gërmimit në varrezën masive në Kishevak të Rashkës në Serbi. Institucionet e Kosovës kanë bërë të ditur se në këtë vend u gjetën trupat e 9 shqiptarëve të vrarë gjatë luftës në vitin 1999. Ky është Kishevaku, një fshat i cili ndodhet në Serbi, ku u gjetën eshtrat e të paktën 9 qytetarëve nga Kosova të vrarë gjatë luftës së fundit, fshehur mes maleve të Rashkës. Kjo gurore në vitin 1999. Është frytzuar për të fshehur nën tokë trupat e disa personave, që nga viti 2015 kjo zonë filloi të hetohej. Pas më shumë se një viti gërmimesh, në këtë vend u konstatua se ekzistonte një varrezë masive. Trupat e gjetur i përkasin banorëve të fshatit Rrezall, që ndodhet në komunën e Skënderajt. Ekspertët mjekoligjor thanë se nuk kanë informacione se në territorin serb ekzistojnë dhe 11 varreza të tjera masive, por për të identifikuar ato duhet vullnet dhe bashkëpunim nga shteti serb. Ata theksojnë se hapja e arkivave ushtarak dhe policor të Serbisë
mund të ndihmojnë në identifikimin e varrezave të tjera. Megjithatë, nga ana e shtetit serb, nuk është ofruar një bashkëpunim i tillë. Hapja e këtyre arkivave do të faktonte krimet e luftës që janë kryer ndaj popullsisë civile të Kosovës. Që nga viti 2001 në territorin e Serbisë janë identifikuar 5 varreza masive me trupat e shqiptarëve të vrarë gjatë luftës. Në këto varreza janë gjetur rreth 1000 trupa të shqiptarëve të vrarë. Pavarësisht identifikimit të këtyre varrezave që nga lufta e fundit në Kosovë rezultojnë ende të zhdukur rreth 1600 persona. Rënojat që mund t'i përkasin një kështjele janë zbuluar në sheshin Qertistopulli të Gjirokastrës. Ato mendohet se i përkasin shekullit të 18. Punimet në sheshin Qertistopulli në Gjirokastrë janë pezulluar pasi mendohet se kanë dalë rënojat një kështjele të shekullit të 18. Gjatë gërmimeve janë gjetur edhe pjesë të shumta të qeramikës, si dhe materiale skeletore. Specialistët thonë se ky zbulim tregon për një pjesë të rëndësishme të historisë së dikurshme të Gjirokastrës. Diskutohet që janë muri fortifikuese të një banese të një rëndësie të veçantë të fund shekullit të 17 ose të fillim shekullit të 18, duke u bazuar gjithmonë në një aspekt vizual të elementëve që ato mbartin, aspektin arkitekturor dhe të formës së ndërtimit. Një nga elementet kryesorë që duket në këto lloj mure të fundjes të kështjellave të vogla të kësaj kohe janë frëngjit, të cilat i ndeshim në këto kështjella gjirokastrike si objekti i vëzhgimit dhe i ruajtjes së objektit. Drejtoresha e monumenteve Gjirokastër, Prezana Rexha, thotë se kërkimet për gjurmë të tjera të rëndësishme historike vijojnë. Askush nga ne nuk mund të thotë nëse do ketë zbulime të tjera, por të gjithë unanimisht jemi po tregojmë jashtëzakonisht kujdesshëm në mënyrë të tillë që dhe nëse dalin zbulime të tjera arkeologjike, të tregohet kujdes maksimal. Të dhënat e gjetura po shqyrtohen në Këshillin Kombëtar të Arkeologjisë. Ky institucion do të përcaktojë rëndësinë e zbulimit dhe masat që duhet të merren. Koleksioni ikonave të Diço Zografit që ruhet në Muzeun Historik Kombëtar prezentohet për herë të parë në një ekspozit. Ato kanë qenë pjesë e kishës së Shënkollit në Elbasan e shekullit të 17. Dalin nga pluhri haresës, ikonat e shpëtuara pas shkatrimit të kishës së Shënkollit në Elbasan e shekullit të 17. Koleksioni i piktorit Diço Zografi prezentohet për herë të parë nga fondi në ambientet ekspozuese të Muzeut Historik Kombëtar. Është përgjedhur ky piktor dhe kjo periudhë si shenjë përbashkimi e disa vendeve të Ballkanit, thekson drejtori i Muzeut Historik Kombëtar Dorian Koçi. Nga vitet 1850 dhe kënde nuk ishte marrë vlerësimin e drepërs së drejtë të duhur, ne menduam se ishte pikërisht koha për të arritur dhe për të nxjerrë në pa edhe në kuadrë të muajt e Europës, me qënë se piktura post-bizantine është një piktur e cila bashkon disa nga popujt e Ballkanit. Në një kënd të veçantë, prezentohen edhe disa objekte për jari dhe argjendi, një kryq, mbulesa ikonash e kapaku ngjilli. Për herë të parë, ekspozohet dhe mbulesa një ikone, e cila tashmë është identifikuar edhe autori, thekson Koçi. Një nga më kryesorët në fakt që deri për herë të parë vjen nga qyteti Beratit, është i vitit 1833, dhe në fakt përbën edhe një, le të themi, risaktësim të fondit ton, sepse i përket një argjendari vendas. Kemi dashur të nxjerrim në pa, Gabriel Buda, i cili vjen nga qyteti i... Një pjesë e këtyre ikonave shfaqin nevojë restaurimi. Ministria e Kulturës e pranishme në këtë ekspozit premtoi restaurimin e tyre. Një premtim që i bëra dhe drejtorit që patjetër kjo do të jetë një pjesë e një koleksioni i cili tashmë duhet fillojë restaurimin e nevojshëm drejt Muzeut të Artit Mesjetar. Të gjitha këto ikona, të gjitha historia e bukur që tregohet fatkeqësisht nga një kishë të cilën nuk e kemi më, duhet patjetër ta restaurojmë, ta katalogojmë edhe në aspektin digital. Muzeu Historik Kombëtar posedon në fondin e tij 700 ikona. 60 janë të ekspozuara në pavionin e ikonave. U përfshihet edhe një ikonë veçante Unufrit, ndërsa 640 vepra gjenden në fondin e rrallë të muzeut.